Lagja Griz. Kur është ndërtuar si zonë informale? Se këtu ka qenë tokat arë. Kjo është Mas ndërtuar 91-shit. 91-shit. 90, para 90 edhe vazhdim. Po. Po kur Para morën 90 ka tokën? bërë unë. Do më thënë, Para 90 ka bërë unë. atëherë që në vitet 90 që fillon ndërtimi i shtëpive këto, filloi që të popullojë. Po. Shtëpitë janë legalizuar, Po, të Po. gjitha. do më kemi me Po, Të gjitha, po, të gjitha, të gjitha, kam të me gjitha. dokumentin. Po. Të gjitha. Ashtu. Rrugë u kanë bërë rrugë? Jo, apo i keni fa. bërë vetë? Ne kemi Kemi bërë bërë vetë atë vetë. rrugën aty. Të gjitha rrugët i keni Të bërë rrugët, vetë. Vetë, ajo, edhe këtë, vetëm edhe- ajo, edhe ajo, atë të- ajo, ajo është bërë, e ka bërë dikur, shumë shpejt. Ishte rrugë karrosh që kalonin në kohën e kooperativës. Edhe- Ne i kemi hedhur gur. Po, do më Vetë. ju rrugët i keni shtruar vetë. Vetë i kemi vetë. bërë. Ndriçim rrugësh keni? Jo. Ne s'kemi një kosh, As një plerash kosh. s'ka. Një As, kosh. as kontejner për tjetër mbeturina? Jo. O s'keni. fare, një kosh plerash. Kanalizime e tyre të Jo, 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 Fare, fare, Këtu fare. ka, këtu ka ngelur zonë informale. Hiç, Kështu është. zero. Kështu si u, kush u merr si njësi administrative? U merr bashkia Portës, Patosit apo Portës, Fieri? Portës, Portës. Po, u merr Porta, Porta. Fieri. Po. Porta. Po kanë ardhur kështu kur janë votime për deputet, për kryetar bashkie, u vinë u takojnë Vinë, po sa kush e gënjejnë ka- edhe ikin. Vinë, sa gënjejnë edhe ikin. U kanë premtuar që do Po, Do ta bëjmë pse njerë, rrugën, pse njerë, ja Nuk dhe, na i bëjmë. edhe kësyllat vjet i prunë ata, i lanë ja aty. Edhe ja, nuk e shpërndan. Këtela me fjalë. nuk i shpërndan. I lanë ja aty ikën. Sa banorë bet afërsisht kjo lagje informale? Nuk flas vetëm për këto shtëpi, po të gjitha këtu që ka qenë tokat. O, këtu mund të jenë mbi 80 familje, mos me. Po. Mos me, se fillon gjë poshti. Po, atëre ka kopësht shkollë për Jo, Fare, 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 as. fare, Ku i fare. çoni kalamaj? Në Patos, Unë për shembull nipin mbesën Lala. Lalër e kam Çon çuar. Lalër. Po, i Na zini ke çdo gjithë mëngjes aty lart. Në Patos, Do të nxini në këmbë deri në atje. Kërë, që do bëjmë? Kjo Çfarë do është bëjmë? jeta jonë. Çfarë do bëjmë? Kjo Kështu, është Këto shteti janë kushtet. Që po bën këto gjëra. Faleminderit. Po fali ku do heq. Po të kemi pak rrugën, të kemi rrugën edhe koshin. Dritat unë i kam bërë vetë. Ujë të pishur keni këtu? Jo. U kam pru? Jo. Do të thënë, juve Asnjë lloj ndryshim gjë. rrugës s'keni. Asnjë lloj Kontejner gjë. për tjetër mbeturin Asnjë gjë, asnjë gjë. asnjë gjë. Kanalizim të rrugëve të Jo. Ujë të pishur? Jo, as pak. Fare, Po mirë, shtëpi keni me I tapi kemi, të i kemi, rregullt ato, i kemi. legalizuar. Çdo gjë i kemi në rregull. Po. I kemi bërë vetë me forcat tona. Po. Edhe energji që kam sjellë nga kamera, nga kabina që kam sjellë këtu, kam sjellë me lekët e mia. Shtullat me lekët e mia. Jeni akuar ndonjëherë te njësia Kemi shkuar, do vim ne, do vim, do vim, do vim, do vim, s'kan ardhur. Çfarë? Shumë ka premtuar po zgjedhë. Vajtëm para 4 vjetë neve që bëra atë të shtëpisë unë, katën e dytë. E më tha mua do vim të shtrojmë rrugën. Okej. S'e shtroj rrugën. Erdhëm puna e votimeve. Ua më jepni vot, më jepni vot, më jepni vot, do bëjmë rrugën, do bëjmë këtë, bëjmë këtë. Okej, hajde se po ta japim. Po japim votën, s'ka rrugë. Çdo çdo gjë me forcat tona. Rruga aty që është bërë nga Guroria deri këtu kemi bërë vetëm me forcat tona. Do është a që janë 200.000 lekë. Po pse ti lekun 200.000 lekë? Unë po e paguaj shtetin. Po ja jap muaj për muaj taksa çfarë do apo vjetore. Pastrim, gjelbërim, ndriçim. Po fare as pak. Unë i paguaj, unë si kam. Taksa pagoni dhe shërbimin se merrni. Asnjë lloj gjë. Qa paguaj lek, edhe mos merr gjë. Si ja bëni për të zgjidhur problemet tuaja familjare në këtë rrugë që është gjithë gropa gropa? Ja, me të keq, se heq të zvarë. Qa bëjmë? Me të keq. Për sa kohë jeni në këtë situatë? Kemi vite, Po bëjmë 30 vite. po bëjmë shumë fare, Hajde vite, bëni se mbajmë rrugë, as bëni mend sa rrugë, vite as ka. rrugës, kazana kemi ne, as asnjë gjë. As ka zanë për të blerë. Kanalizimet e ujërave të zeza keni? Jo, Jo, re kemi, si që kemi bërë zgjidhje vetë, qa kanalizime. Rrugën e shtruar? jo, Jo, Ujë të pishëm? nuk kemi vetë kemi çpur. Ujë Ne kemi një çpur pus vetë. kemi. Ta kam çpur vetë. Banesat i keni të legalizuar si lagje këtu? Jo, Banesat? Jo. I keni legalizuar banesat? po ja I keni unë e nxjerrë? kam Po kështu i legalizuar. kemi në ato fletat I i keni kemi. me dokumente. Po ato fletat Por i kemi. infrastrukturën do nuk ua kam. Jo, jo. Do rrugët këto. Jo, Jo. Deri te rruga të Po si e bën për të shkuar në qytet apo për të çuar Ikim fëmijën në kem, kopësh, shkollë? Kem Po, s'vim fugoni me gjatë, gjatë atje vjen edhe kthehet. Ja sot nuk erdhi, vajti çupa në kem e çoj nusja gjatë atje, edhe ikin. Ata aty një nuk lidhen fare. Të shikosh më tej ish më keq. Ish më keq më tujtë. Ish më keq. Mjek, keni mjek, u vjen mjeku? Vjen një javë të kemi poshtë të lagja. E keni bërë. Ne kemi të lagja, ne edhe duam bëjmë atje. Jemi me reumatizëm, me paterica kemi vajtur. Edhe në, në, në këmbë nuk shkohet. Jo, jo, nuk shkohet në këmbë, jo. Po jeni ankuar ndonjëherë se si lagje keni vajtur? Gjithmonë, e kur bëhen votat, e shtupet la foq, do bëjmë votat, do bëjmë këte, do bëjmë votat, do bëjmë këte, asnjë gjë. Asnjë gjë, gjithmonë jemi ankuar. Ja, siç e shikon, dëgjuam, duolëm me ne, themi plot do dalin andej por. Faleminderit. Shiko, kjo është bet balt edhe do shtruar. Po. Tashti jemi 2026. Që mos ketë një rrugë, një dritë, një një kosh, në tëra gjëra. Se po bëjmë para, nuk po bëjmë prapa. ne. Prej sa kohësh jeni në në këtë situatë? Po bëjmë, që kur kam ardhur unë? Nuse kështu. Mbi 10 vjet. Mbi edhe ande poshtë rruga që duhet të lidhet kjo rruga po, nga liqeni. Po, po, mbi 30 vjet që jam unë. Është bal. Nuk kaloj, du më vemi në lagjen poshtë, se atje kam pasur shtëpi. Po. Nuk vete dot. Jam së më, po rri një shtrirë tash kështu. Vete, unë pa një javë vjen doktoresha. Unë një javë kam vdekur. Iku kjo e spostuam teneve. Dhe na rruga unë s'kam vajtur s'vete, o është baltë. E, ku të... Shiko, juve qendrën shëndetësore keni këtu? E kemi, është larg, por edhe nuk është larg. është baltë. Po, edhe s'vin dot se është baltë. Është baltë, që vemi ne larg. Po. Edhe poshtë. Kopësht, shkolla? Jo, jo, jo. Jo, nuk kemi. Nuk kemi. Fëmijët i bëjnë në lala. Si i çoni fëmijët? I themi mësuesit ke e ke në mësues. Na i merr, ti e ke rrugën, ti japim ty ne ato lekë. Edhe ai thotë, meqenëse e kam rrugën, i marr unë. Se ndryshe s'kemi se, se më që e çoni. Po vetë ja, tash i qytë çuni, tash i e moj makinë, dy ditë ka. Edhe të fëmijën e tij që e çon, Po, të çoni ta marri makinën. do ikim po mirë, Ka lagë shtira tash. shpenzime Po, po. Po, ja, ti e depurati. Het. Çizme 2026 me çizme. Ore, me, me, me çizme se... Jo, po dje kam zdalur. Ë? Jo, kam zdalur. Ja, vazhdon edhe e shikoni qysh është. Vetëm gropa gropa. Atje në lagje. Hajde be.